Kryeministri i vendit Edi Rama ka bërë më dije nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook se është hapur gara ndërkombëtare për parkun e ri fotovoltaik të spitalës në zonën e Ishkonetës. Po kështu, kryu i qeverisë ka njoftuar se së shpejti do të hapet edhe gara për portin e ri të mallrave dhe zonën ekonomike. Nisim procesin e garës ndërkombëtare për të dhënë jetë një tjetër projekti për rritjen e kapaciteteve të energjisë diellore me parkun e ri fotovoltaik të spitalës në zonën e Ishkonetës së Durrësit, ku së shpejti do të hapet edhe gara ndërkombëtare për portin e ri të mallrave dhe zonën ekonomike, shkruan kryeministri në Facebook. Duke vazhduar, pas suksesit me ankantin për ndërtimin e parkut fotovoltaik të Karavastas, ku së shpejti nis ndërtimi nga kompania franceze, ky është një tjetër investim strategjik në sektorin energjetik shqiptar dhe njëkohësisht një investim madhor për Durrësin që duam, përfundon kreu i qeverisë.